Presidenti Ser paralajmëron dhe vë kushte. Pritet presion i madh mbi çështjen e zgjidhjes së problemeve me Kosovën. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić deklaroi se pret presion të madh mbi çështjen e zgjidhjes së problemeve me Kosovën dhe se është e rëndësishme që Serbia pas zgjedhjeve të ketë një qeveri të fortë. Pra, a do t'jetë lehtë për Serbin? Nuk do t'jetë, u ka thënë Vučić gazetarve në Loznica, ku mori pjesë në hapjen e një pjese të rinovuar të një spitali dhe të një fabrike, shkruajnë mediat serbe. Ai përsëriti se në atë proces Serbia gjithashtu do të duhet të pyetet. Ne nuk kemi kundërshtime për bisedimet që kemi pasur në BE, si dhe në bisedat me Richard Grenell. Unë gjithmonë jam munduar të arrij sa më shumë të jetë mundur në mënyrë paqësore. Nëse ata ndalojnë me kërkesat për pranimin në Interpol dhe organizata të tjera, edhe ne do të ndalojmë me fushatën për ndryshim të qëndrimit të vendeve për pavarësinë e Kosovës, citohet të ketë thënë Vučić. Ai ka shtuar se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi e ka arritur këtë me mbështetje pa ekuivok të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe se qëndrimi i tij do të jetë që të pranojë bisedime vetëm aty ku janë amerikanët. Gjithsesi ai nuk e kupton, thot ai, se si do të ishte Prishtina në rrugën drejt BE-s dhe nuk dëshiron, siç deklaroi Thaçi, të bisedoj me përfaqësuesit europian.